Inflacioni arriti pikun. Viti 2022 mund të konsiderohet si viti ngritjes së madhe të çmimeve, si dhe rënjes së ekonomisë. Por viti që hyri 4 ditë më parë ka sjell shpresën për përmirësime në këto dy aspekte. Kështu të paktën po parashikon Banka Qendrore e Kosovës. Trendi zbretës i inflacionit në eurozonë dhe në ekonominë botërore, në përgjithësi se rezultati shtrëngimit të kushteve të financimit, pritet të reflektohet edhe në ekonominë e vendit. Indeksi i çmimeve të konsumit pritet të bije në 5.7% në vitin 2023. Një parashikim të tillë ka edhe Safet Gërxhaliu, vetëse ky thotë se rënja e çmimeve pritet të ndodhë tek në gjysmën e dytë të vitit. Pjesa e parë e vitit 2023 do të ketë simptome pozitive, po që nga prilli me siguri gjitha këto trende do të kenë evidentin e vetë. Mirë po, duhet kemi kujdes se shumë shkan varë nga stabiliteti politik. Ngritja e çmimeve të produkteve diku edhe 50% dëmtoi shumë qytetarët dhe shportën familjare, derisa zbritja e tyre nuk po besohet fort. Po më duket një prall aq e bukur sa që do të jetë paralizueshme. Dhe si qytetar konsumator, u mësuam tani më me këto pralla, në është bërë kjo prall vakcin dhe po i marim si kaluse. Nuk ka parametra që dëshmojnë se do të jetë kjo e realizueshme. Inflacioni në 2022 shënoi ngritje prej 11.5%,